Dëshironi dhëmbë të bardhë? Kjo recetë do ju lërë pa fjalë. Çdo njeri prej nesh dëshiron të ketë një buzëqeshje ideale dhe dhëmbët luajnë një rol të rëndësishëm në këtë proces. Janë një mënyrë e cila do t'ju marrë 2 minuta kohë dhe ka kosto minimale. Merrni një pjatë dhe vendosni një lugë gjelle sodë buke në të. Prisni një limon në dy pjesë të barabarta. Shtrydhni një lugë gjelle me lëng limoni. Shtoni lëngun e limonit në pjatën ku hodhët sodën e bukës dhe përziejini mirë përbërësit. Merrni një pecetë, shfrytëzoni pecetën për të marrë përzierjen dhe për ta vendosur në dhëmbë. Siguroni ta aplikoni në secilin prej tyre. Prisni 2 minuta ndërkohë që përzierja do të fillojë punën e saj dhe kështu ju do të keni dhëmbë të pastër sa hap e mbyll sytë. Mirë po gjithmonë tregoni të kujdesshëm që ta përdorni në sasinë e duhur, pasi përndryshe mund të dëmtojë dhëmbët tuaj.